dhe bashkia e Vicencës. Janë dy bashki të djatha, me qëra fjala, se kemi fare ideologjike raportin. Auditohemi në Shqipëri, unë të dëgjova, ti the gjëra komplet pavërteta, dhe unë të mirë kuptova, thash, do ma japë shansin të të qarojë, tani ma jep shansin. Pra nuk është me një kompani privat, është me një kompani publike, që është pronë e bashkisë Veronës, tani dhe bashkisë së Vincencës. Janë dy bashkitë më të pastra në Itali. Si krahasohet kjo nga gjithë sondazhet në Itali, më pastër dhe me më pak kosto. Dhe kur janë renditur, Verona numero uno. Kështu që kemi bërë aliancë duke përzën nga qyteti disa spekulantë që nuk pastronin fare, dhe e thoshë, unë kam kontratën katë veçar, ikë provojnë gjykat që i lash 3 ditë pa pastruar, sa i paston të ditë në tretë, dhe ti s'kuptoj e gjë, por ama, për ato 3 ditë që ishin bërë mullar, ti sigurisht e ndije peshën e një qytetit ndotur. Bëm një marveshje me këta. Tani ti thua, kryetari prapë thua një gjithë gabuar. Kryetari bashkisë së Veronës, quhet Federico Zboarina, është një nga avokatët më të premiuar në Itali. Të thua që, po ka një hetim për një ish kryetar bashkie, është si të them unë, që një nga arsyet pse gjërat funksionojnë në këtë qytet është sepse Lulzim Basha me lekë që i çoi rusëve nga Skocia, me muzin për të influencuar zgjedhjet e një senatori dhe një ambasadori në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe dikush tjetër, po pra bravo, bravo, s'ka lidhje pra. Kjo është përgjigja, s'ka lidhje. Pra, është si unë t'i referohem një ish-kryetari bashkie. Është si unë tani t'i referohem patjetër kur ka shkresa i referohem Lulit, po them që Tirana sot s'funksionon ose ka probleme prej Lul Bashës, se them dot. Pse se janë vetë sot, dhe Tirana është me pastër me 30% më pak. Kështu që quhet Federico Zboarina dhe është një nga juristët më të mirë sot. Edhe ai Vincencës është një burr zotnie dhe kemi krijuar një kompani të përbashkët të tre superbashkive, të kësaj që është kryeqyteti Europian i Rinisë dhe të atyre dy tjerëve që janë më të pastrat në Itali. Kjo është pjesa parë. Për pjesën e çfarë shërbime shofrojmë ne? Ka ende sot që në kohën e hyrjes në Bashkimin Europian të Greqisë, që në kohën e Unionit të Çeliku të Qymyrit të Italisë dhe asaj gjashtë së parë, ka që në kohën e hyrjes në Bashkimin Europian të shumë vëndeve sidomos në Europën jugore, si që mund t'jem Portugalia dhe Spanja. Ka vite, dekada që kanë hyrë në Bashkimin Europian dhe akoma nuk po kryohet ndërgjegjësimi, akoma nuk po kryohet. Unë po mundohem, do kishte shumë peshë fjale juaj nësë ju thonin, Lali, i kemi ndasit politike, por ka aksion pastrimi, do viti apë dhe unë i dorë. Po nuk ju kam parë. Jo, mos bëhet të cuqë kështu, se nëse do të dish në raportet e Eko Tiranës... Po mirë më shefe Jori, po tani dhe për këtu do më ndërhysh tani më lërë të fletë. A e shfare fjallën dhe do të vazhdoj të të fokusohem aty ku dua unë, po vazhdoj përgjigjuat, e të lutem. Ju në opozit me një sus... Mos në prishni këtë mbledhje komisioni, kemi arritur në konkluzion e shumë të rëndësishme për përgjegjësin tuaj. Po shkonim shumë mirë, mos në futëmes. Kalimin e kompetenca e mbi këshillin bashkiak të Tiranës në dy rastet të ndryshme. Pse e ke këtë që prish harmoninë e çdo njeriu që komunikon? Pse e ke këtë? E kam xhelozi. E ke xhelozi? E kam xhelozi. Nuk duaj që ti të shkosh mirë me asnjë nga opozita, të lutem. E, po tash... I natin kje hakun mos e ha, po për xhelozin ka trajtime tjera, nuk është ky komisioni për ta trajtuar xhelozin tuaj. Por, ajo që jam duke të thënë dashur, bëhet fjalë për një proces që merr kohë, se për shpirt edhe unë doja, ma thoni më kusht ai butoni që shtypet dhe që ndërgjegjësohet populli dhe me një herë i qonë veç e veç. Por, një sekund, ajo që ke parë, janë edhe disa me bicikleta që kanë një si kafaz, që shkojnë dyqan dhe e marrin, pra ne kemi thënë sa të shkojmë në përkosha, sa të vi momenti që të nërgjësojt e gjithë popullësia, hajde bëjmë këtë tjetërën, shkojmë ke Konadi, shkojmë ke Shpari, shkojmë ke Rosmani e tjere, dhe i ke para ta, kanë tri qikën, e njef Korado në bashkisë, Korado personash, quni që mbledh plerat, edhe buzën gaz, edhe simpatik, por edhe e kupton, e mundohet dhe të ndërgjësoj njerëz, dhe qatë bëj Korado shkret, se u bëm Korado Katani e Silvia Conte dhe këtu. Tani Korado, ja po ta shpjegoj qatë bëm Korado, se Korado është super personash. Është dëshmimër se po të regoj jetën e një mbleci plejashtë. Është jashtë fokusit të këti komisioni, zotë i vendiaj. Ore, një nga rësuet se ju nuk fitoni e se keni natë njerëzit. Përgjigjuni zonjën së zhupa, të lutem. Është jashtë fokusit të këti komisioni, të lutem. Ju po të respektonit njerësi Korado, do fitoni dhe zjedhja. Po ju keni halin e ndërtu. Të lutem, është jashtë fokusit të këti komisioni. Zotë i vendiaj. Zotë i Boqi ma ka kërkuar për procedurë, zotë i Boqi. Zotë i vendiaj.